Shikues në rrë ju përshëndes do të njemi së bashku me disa lajme të cilat kanë lidhje me aktualitetin. Nuk nga pëlqen dhuna në rrugë, por inkurajën protesta pajësore. Kështu tha për zërin e Amerikës, Michelle Kirby ish ambasador i shtetë bashkuarat e Amerikës në Serbi. Ndjekë. Nëse nuk e këna i kënajshu me diçka është rëndësishme rëndësish me të thua, është që jam i sigur se përfajsuës të ambasadave të shumëta të bisedojnë me njerëzit opozites. Gjithashtu prejës me vucës të mos bisedojnë vetëm rusët, mendoj se në i moment saktuar, partia progresive serbe dhe vucës do duhet të vendosi nëse duhan të keni shëshëritë në byllur, apo një shëqëri dhe hapur ku mendimet mund shprejnë e lirisht dhe numrohen votat. Por gjithashtu për protestën opozitës, ishë ambasadori Amerikanu shprejt se ka parë shgënjimin në qytetarëve lidur me pretendimet e autoriteteve për ndërhyrje të faktorve të huaj të pa identifikuar në procesin zjedhor në Serbi, Kirbi thasë se nuk duhet që si informacionet e përhapura nga Rusia dhe vucës nuk duhet i marë si të vërteta të pa më huashme. Janë o dinisë ambasadori Rusë dhe presidenti vucës kanë patru një takim kokë më Rusët janë specialistë në përhapjën e disinformatave dhe lajmeve të rreme. Rebelet gjithë protestës mund të keqën ku dështar të paregullësive zjedhë që kanë ka ndodhur, por nuk përja që të jenë edhe e gjithëtor të cilët janë futur nga partia përparimtare parimtare serba për rusët. Tekso ishë ambasadori Amerikan, a i përmendi që të ashtu shumë autobus nga Bosnia dhe karta indetetit të lëshura për njerëzit. Por ndërka që ajo shprehur së atmosferën në cilën janë bajtur zjedhjet në Serbi si dhe mediat në Serbi janë në kontrolin e presidentit serb Aleksandr Vucis dhe partijës progresive serbe, deklaroj ishë ambasadori. Ka pak media të pavarur ndaj është të vështirë për njerëzit që nuk janë simpatizues të SNS-s të marrin informacione të vlefshme. Kishte shumë probleme gjatë ditës së zgjedhjeve. Njerëzit u kapën duke futur fletë votimi të rreme në kutitë e Kirbi, i cili duke folur edhe për takimin e ambasadorit rus Aleksandr Bokan Arshenko me Vucicin dhe kryeministren në mandat teknik Ana Bernabic. Tasë shumë e logjikshme që pas takimit me rusët të përmendet Majdani. Rusët kanë fri nga vullneti i poplit, ne kemi shënë dëshmitar të revolucionëve të shumë ta Majdanë, Ukrajinë, gjyrat në gjashme që kanë dodhur edhe në Gjorgji dhe Kyrgistan. Rusët i friksohen vullneti të poplit në një proces të lirë, analizoj ish ambasadorit duke u shprehur në dërkaj se qeveria e Serbis, po përbalet ashmo me një provë vendimtare. Nuk mendoj se në Serbi ka një masë vëtë madhe njërzisht të gacën për të rëzuar nga pushtiti Aleksandr Vuzicin, për është të ndryshme partijet i është me pëlqyra, me të mënyra se si ata i fituan zjedhet, ka erituar shumë qytetarë të Serbis. Mendoj se partnerët përëndimor janë të ngopur më përëndimet e Serbis, se ajo mbështet bështet përëndimin, ndërsa një vetë të bronsën po kryen veprime, antidemokratike të mishruare në një proces të kesh zjedhor, po të nësoj diplomati. Një javë pas fillimit të protestës opozitës serbe e cila akuzon qeverim për falsifikim të rezultateve të zjedjeve të 7-10 jetorit dhe kërkon një votim të ri, situata është radikalizuar ashë Protestat u përshkallzuar në përleshjet të dhunshme në policin dhe arestime, shkruan Genadi Sisojev, korespondent i komersant rus nga Balkani. Presidenti dhe Kryeministri Serbis siguruan se nuk do të kjetë Majdan në Serbi, kurse u dhejstë opozitës u zotuan se nuk do të të rriqin nga sunimet e tyre, pavarësisht nga kostoja. Situata në Beograd u përgjësua në djeshëm gjëtë protestës së shtatë të e cila ka protestuar në rrugë zdo mbromje që nga e hëna e kaluar duke akuzuar kështu qeverim për vjedhjen e zjedheve të shtatë të mdjetëtori dhe duke kërkuar votim të ri. Dhe nëse deri të djelën protestat ishi relativisht pajsore dhe të kufizuara në blokim në ndërtesës së Komisioni Qëndror të Zgjedeve Republikane, si dhe grevën e urisë të disa liderve të opozitës, në orë e mbromjes e 24 djetorit ndodhe një radikalizm i pret. Ebi qendra e protestave të së djelës u shvendos në godinën e kuvendit të kërëj qytetit, e cila ndodhet pran Komisioni Qëndror të Zgjedeve, ku deputet të opozitës synonit të unin, si shqënftuan a tha të shpalni fitore në zgjedit në Beograd nga balkoni. Një tur me zemëruar filloj të thëriste parula kundur qeveris dhe më pas një grup të rinjës të maskuar filluan të gjuan ingur dhe shishen në ndërtes, duke thyrë kështu të zama dhe duke thyrë dyër. Policia ndërkash është kundur përgjishur me gaz lëtë cjellës. Endike. Përplasja e cilës gjati për disa orë dhe u pasua nga thirjet periodike të demonstruesve për të evakuuar godinën administratës presidenciale aty pranë, për fundoja fërme me një sulën policie. Për leshe që zjatën disa orë rezultuan me plagos në tëtë policve si pas Ministrisë e Pumve të Brendshme dhe demonstruesve të shumë si pas opozitës, më shumë se 30 protestues u arestuan. Presidenti Serba Aleksandr Vucic ju drejtua kombi tre her të djelën. Në orde pas ditës edhe para fillimit të protestës a i bërit të didur se nuk do të ketë rishikim të rezultateve të zjedheve të shtatë në djetëtorit, pasi si pas ti, a do ishqin të rësish transparente dhe fitoria partis pro-presidente ishte e qartë. Por pas fillimit të konfliktit mes demonstruesve dhe policis Aleksandr Vu, si lëshoj një thire të red, duke siguruar popullin se nuk do të ketë revolucion dhe asgjën nuk do të ketë sukses. Presidentin ndërka ishë drejtua kombit për herë të tretë, të red mes natës, pas mbledhjes së këshillit të sigurisë komtare. Sot ka pasur tentativ për marrën me dhund të institucioneve shtetërore të Serbis, tha Aleksandrë Vucis dhe shtoj. Gjithë shka ishte planifikuar para prakisht, ne kemi provat forta për këtë. Do të vjoj reagimi shtetit, arestime do të vazhdojnë. Profesori Universitetit të Gracit dhe eksperti për Balkanin Florian Bjeber tha demonstrimi i mardhënjeve të ngushta mes autoritetetve Serbe dhe Rusis në lidhje me zjedit është një mesaj për përdorim të jashtëm dhe jo të brëndë. Shumë e ndikim. Perëndimi të thuet nëse nuk nga përkrani më dhe në tërgoni shumë që të hetojnë pa regullësit në procesin zgjedhor, në kemi një partner tjetër, Rusin, dhe mund të mos i shesim më armë Ukrajinës. Kjo do të thotë se unë nuk presë që Serbia të marë më bështetje aspektin e sigurisë nga Rusia, Por sinjali për i dërgojt për që të mosetoj shumë për gjërat në Serbi, tha bje për për Amerikës. A i ndërka i shkujton se nuk janë paregullësit e para të registruar në zjedet në Serbi në dekadën e fundit, por është herë e parë që përëndimi fokusohet në të dhe tregon se ka një problem, sepse përëndimi po e kalon topin për retimin e paregullësive në institucionet në Serbi. Ata e bëjnë këtë edhe pse din se institucionet në Serbi nuk janë të pavarura dhe nuk janë në gjendit të hetojnë. Duhet të ketë një proces që të përfshi opozitën, organet e pavaror dhe organet të jo qeveritare. Mendoj se deklarata e, e autoriteteve serbe janë përpjekje për të parandaluar këtë lloj ndërhyrje, ka thënë Bieber. Por a i gjithashtu beson se një tim dërkomtar i pavarur, cili mund të udhëhishet nga një organi bashkimit e Europian, do të ishte mënyra më e mirë për të dal nga kriza, pas gjedhore dhe teksoj se do të ishte më mirë nëse do të vinte me sugjerejimi e bashkimit e Europian dhe shtetë bashkuarat të Amerikës. Pytja me gjithë është nëse kjo do të ndodhë beson bieber sepse mesajet që vim nga Washingtoni për etimin e paregullësive zjedhore nuk janë ashtë forta sa do duhet të ishin. Me ndoj së shetë qartë se si ka një farë dinamike geopolitike që e pengon shë bëhat të flasë qartë dhe me zëtë lartë kundër dhjede së zgjedeve në Serbi. Dhe kjo për përfatë të kje gjithashtu pengon një pozicionim më të qartë dhe më të unifikuar të bëhez dhe shë bëhat. Me gjitha të pres qatë të, të shojnë si mërdenit e mirë me Serbi nuk mund të dërtojnë me këtë lojë regjime dhe vjede zgjedeve, por në endet duhet të shojnë së shë bëhat shë gashme të abikë të thabieber. Por si pas ti pavarësirë se qëfar pëndodh, përëndimi nuk do të mund të injëroj atoj që pëndodh të shmë në Beograd nësë opozita dhe qytetarët janë këngullës dhe jo të dhunë në kërkesat e tyre për përsëritja në zjedeve. Akuzat e bëra nga ambasadori Rus në Serbi janë për pjekja e fundit e Moskës për të penguar kështu fushatën diplomatike për të nëzjerë Serbin nga orbita e Rusis shkruan New York Times. Endekin. Duke përshkuar në urat e trazuar të Serbis pas zjedeve të kontestuara, Rusia të në nakuzoj përëndimin për organizimin e protestave në rrugë anti në Beograd. Kruj qytetin e Serbis të cilat u shëndërruan në të dhunshme të djelën në mbromje, shkruan New York Times. Pretendimet e ambasadorit rusë në Serbi, Aleksandr Bokan Karashenko, për një komplot përëndimor ishim për pjeket e fundit të Moskës për të penguar kështu pra një fushat diplomatike kresisht të pas sukses me nga shtetet e bashkuara dhe Europa për të tërhejshur kështu Serbin nga orbita rusis dhe për të shkoputur edhe lidhje tradicionalisht të forta me disë dy të dyja kombeve të kryshterë slave dhe ortodoxe. Ndjekem. Protestat e më pashme pajësore në rrug në Beograd në bia to që obozita thot se janë të manipuluara, zjedet e përgjithshme të shtatën dhe dhitori të këthyën të shëmtuarat të djelën, pasi i u përpojgjit të surmonin dërtesën e kuvendit të kryqytetit dhe u pritën nga policia me gazdo cilës. Ambasadori Rus të ndërka ishtë një intervjiz televizive se kishte provat të pak se të regullimi ishte nëzitur nga përëndimi. Kjo bë i bëri e honë pretendimeve të liderit të fort të Serbisë, presidentit Aleksandar Vusi se qeveria e ti ishte në sun nga forsat e ashtme, pra që kërkonin një revolucion me njëra, një term i shpikur nga Rusia për të përshkruar kështu pra kërën gritjen populore që ajo ishe gjithmon si komplote përëndimore. Ndjekim. Kjo ishte një përpjegje për të pushtuar me forcë institucione shtetërore të Republikës e Serbis, tha Vucic për TV Pink, një transmituas proqeveritar duke i përqeshur akuzat për paregullësis zjedhore si gënjeshtra të sajuara nga kundërshtarët e ti politik. Por në tërkash nuk ka asë një provë se qeverit përndimore në zidën protesta në rrugë të javës të galuar kundër Presidentin Serbë Aleksandar Vucic dhe ato që kundërshtarët e ti besojnë se ishin zjedhe të në Beograd. Vendet përndimore të kujdeshme për djegjen e urave me vujqëgjin kanë qëndë e eshtura në kritikat e tyre ndaj zjedhive. Ambasadori e Amerikanë Serbi Kristofer Hilli për i thirje vendit javë në kaluar që të adresojë mangësi dhe sistemi zjedhorë, por theksojë se qeveria Amerikane pre të vazhdoj të punoj me qeverin e Serbiz dhe ta sila tonë më plotësisht në familje në kombeve përndimore. Gjaku i kejsh ka rën nga dalë midi Serbis dhe përëndimit i cili fajson Kosovë një vucë si qimë për përshkazimin e tensioneve pas një shpërtimit të dhunës në zonat me mbizotërim Serb të Kosovës verjore në shtator. Ky qëndrim qojnë akuza për pajshtin të Beogradin nga politikanët dhe komentatorët europianë, të cilët e eshojnë presidentin Serb Aleksandar Vucës i kërstenim kryesor për pashen në Balkanë. Në vend që t'i jep një më shumë liri për t'u shkëputur nga forsat nacionaliste serbe të linjë sash për të lidhur angusht me Rusin, si që kishtë e shpresuar Washingtoni, zhjithet e fundit duke se vetë me ka shtyra të ma afer Moskës. Pas përleshjeve në Beograd të djelen mbrëma, Kryeministra Serba Ana Brnabic, një alate e angusht e vuqicit, falenderoj forsat ruse të siguris për ndarin e informacionit që të regonte për një dorë përëndimore në protestat e opozitës. Analisti Andi Bushati i ftuar në një program televiziv ka folur për protestën e opozitës serbe e cila nuk një zgjedhje të parakoshme që u mbajtën në datën 17 dhjetor. Bushati ndërkaq theksoi se po të shohësh nga Moska në Minsk, në Beograd dhe në Tiranë është i njëjti regjim me të njëjtat karakteristika ku një parti në pushtet që kthehet në parti shtet dhe vendos për të gjitha. Por sipas analistit sot Vučići është presidenti që luan me dy porta dhe perëndimi kujtohet i nënvizoi ndërkaq defektet për zgjedhjet, por janë të njëjtët perëndimi vendimor pra që në zjedet e vitit 2021 në Shqipëri me të njëjtë karakteristika folën përfitore historike të Kryeministrit Shqipëris Edi Rama Matamu si zjedet e presidentit Serb Aleksandar Vucit. Po të shojmë në Tiran, në Beograd, në Minsk, në Mosk, këtë njëjtë në skemë dhe shdo analizë duhet a bëjmë në këto optikë. Gjithashtu duket se ka një rritje toni kundër vuqicit nga anë e përndimit, por të mos kryojt as një loj iluzioni se nga Gjermania deri në Washington u shumë për demokracinë serbe. Problemi tyre është se kur ju duhet se vuqic shkon më shumë drejt Putinit, kujtojnë për zgjedhjet. Vuqicit zgjedhjet tila ka bërë dhe para tre viteve, por nuk dëgjuam as kënd të njëtin standart në komentar për ta goditur. Sot Vuçiç është presidenti që luan me dy porta dhe perëndimi kujtohet të tregojë se ka patur defekte në zgjedhje. Jan të njëjtët perëndimor që në zgjedhjet e vitit 2021 në Shqipëri me të njëjtat karakteristika, folën për fitore historike të Durrës. Motamosi zgjedhjet e Aleksandr Vuçiçit, Potencoj Bushati. Ne me kaq përmbyllim të nderuar telexhikuaz, do të lidhemi sërish së bashku me Lajmet, cilat kanë fokus aktualitetin.